Urdhroni, ish fabrika letrës, karbunara, para, urdhro. Si mund mungonte këtu dhe këtu një landfill, një vend grumbullim plehrash? Goma, plehra, hedhra, sa dush. E o ke dhe mrapa nde. Mund mungonte këtu? S'mund mungonte tash. Se nuk ka cep të Lushnjës që nuk e kanë mbytur plehrat. I shikoni ku janë, ja oxhaqet, rrënojat, dhe me që janë rrënoja, ne mund të lëmë lehtësisht dhe plehrat. Kështu është logjika e pushtetit dhe qeverisë tonë. Hidhi plehrat ku të mund, lek në rrujtje inceneratori, lek për ton nuk ka, atje shtojnë ton nga 10 ton, se hypin nga 3 veta, 4 veta që të shtojnë ton në tonazhin për t'i paguar lushnjarët, ndërkohë plehrat hidhen këtu. Ecë edhe një herë atje, jepi edhe një herë atje me ta, të lutem, që të shikoj çik që është bërë det atje, që ka dhe më tanë pirgut. Kjo është situata, ju urojmë, shëndet, vapa bën veten, plehrat janë bërë kapul, ja kaq.